Jo, përshëndetje gjithve, unë jam Gafia dhe sot jena rikthyer me një video tjetër Forza Horizon 4, cilën jena për momentin në këtë vend ku e kum parku, e kum skaju, edhe po pres, pse ju kanë dhënë zgjidhjet e rikthyerjes, nuk e di, ja futa e qëtë porën, edhe po pres me shku te, qyshu, ju kum tregu videon e kalume, që e kum lujt videon e porën Forza Horizon, që se keni pali, Mercedes S-Class, BMW X5, Mercedes A-Class, që janë mërë këta kena që po eksistojnë kështu krejt. Ko... Që që ku më tregu video në kalume, i ku më bo disa gara, linkin e keni në description, kush se ka po, shkoni këqyrni edhe hajde një menjera video në dytë me po, të Forza Horizonit, ku me shku me qelë online-in edhe me pas mundësin me ndryshu kjerat Golf 3, shej, oh. Ok, një kilometr e gjysë e kena lark, kahin e pas kemi të kundërt, do më thënë koka loja në Angli, do më thënë në përruk të Anglijës, që koka kahja e kundërt, e vëzitjes. Nuk e di pse e pas kanë bo që të senë, vetë mire kanë bo, pak në dryshe pi kretë lojnave tjera. Autobusi, rrët autobusi cila rumbullak, rumbullak, nuk e di se që po në pretë ajo, te ajo pjesa tjetër aty, ta shkena me këqyrë se që po në ndodhë këtu. Ku, shumë be menzi, shumë po ka problem më në alkeri qëtu, nuk e di pse. Ok, enter setup. Ta këqyrim tash se qëtu duhet me kry me sigurin e emision, për me mujt me qelë online-in edhe me qelë, dhe me thonë, me pas mundësin mi ndryshu, mi ndru kjerat. Une po besoj që kër kena me qelë online-in, kena me pas shumë kjerat mira se këtë akaunde që e kom, ma ka dhonë një djallë, i cili e kum blup shumë herë në live stream, a i më ka shkrujt, dhe me thonë që e ka Forza Horizon 4-shin. Ok. Po vetëm gara, po bojshim këtu, kur gjo djetër s'po bojshim, hajt, ok, s'prish pun, po bojmë gara. Edhe pse që to gara i bonëm dokët, po s'ka lidhje, nuk e tja i këmbo ajo, s'po di. Gafjo shofer, ej, mësëm... Qereve, që shmanze rrugën, po pse u manze rrugën, tash edhe ty ta upa shpejtsin, ta upa kretat kajen që e pate. Po ti qka me thonë, gafi... Po be që to gara i këm kry video në kalium dokët. Atë, ndoshtë atë njëtën, po pse më qiti me kryu në qëto apet nuk e ti. Nëse hajdu në pe kry, s'kom zhjide tjetër pa e kry. Se po më thot për me qedhe online-in, po duka qëtu me hi. Ta është na po im qëtu edhe pe këqyrim në vazhdim se a do t'na lejon ta qelim online-in, a jo. Lopi dytë. Ndoshtë ata që i kanë po ma të zorë shumë lojtarë për me qelë do më thënë ato online-in nuk e ti, se shumë offer po më rrinë. A erën e kalu me kë shumë i këm pas kënë për mas. Nuk pe di. Kalzoni djema në komente, apeluj fort, apeluj dop. Si për fillim. Se për video të arshme ka më konë normal ma mirë ku me pas, do më thënë. Ku me pas vëzitjen shumë matë mirë, se ku me lujt ma shumë, edhe ku me mësu ma shumë. In my team, in, jepi, jepi, jepi. Lapi dytë, hadë edhe një lapë e kome edhe GG. Do shta mas kësaj maqet edhe njerë, do më thënë me njerë maqet. Naj gard tjetër nuk po ditë. Nga dalësoj e pak, e nonë se s'po hinë këthes. Që në e fa drifti, e ja, pa, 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 pa. Andoshta duhet me bo drift ma shumë, mërë që tu. Ku po di. Mere checkpointit, mërë njerë atëre bo në drifta. S'po di këtu s'po m'kallëzon që duhet me bo drift me mri. Me mri atë. Atë numrin e drifti. A, dhe menohan. Checkpointi fundit, do me thanë që kjo është edhe finish line-i. Jo, checkpointi para fundit. Që kjo është checkpointi fundit edhe erda në finish, në finish line. Do dhe një pari pra. Hajti, ta këshyrim tash apo nga qelit online-i se... A i tha do është me kry qëtë mision për me qelë online-in, ta është nga për këqyrim.
Enter, continue. Gafi winner, ok, falënderit. E, që ndodhi tash? Not available. Complete the first event at Tarn Post to unlock it. Tarn Post to unlock it. Ka Tarn tjetër? Ska. Hajde po shkojmë na edhe një herë aty. First event po thot. Eventin e parë unë e kryta dy herë, po prap s'na qeli. Mina i qyra disa, do më thonë, që kanë shkryt për me qeli online, për duka mi kry shumë sene, do më thonë, edhe një 3-4 gara mi bo në për këto që mi ka qelë tjera për mu qelë online. Dhe më tonë s'po kryka vëtëm ajo me qato. Po aty për shumë vëtëm qato tash s'po di une. Po shkoj për proboj njerë. Disa pjesa keni mi po që i lujta po disa jo. Shkova fort, ja fajta në unë. Hajt, mirja bonet. Ma zi se në këto. Edhe i qas një ndeshe se bona, vëtëm se usila. Tu i ra trupune, ka e nëon, tu e pri shkejt Forza Horizoni. Mos t'fin shpite njeri. Eh, nu bon deshe, u rosa në lis. Erda në destinacion. Hajde ta provoj ta që to. Po duka me kry një qësë që si se ne atere. Besoj që qelet online-i. Ok, start race event. Go! Pa, shpikaloj si keksa qëta kera e. E, që kjo më pa më pëlqen ma shumë, se s'pas ka shumë, hapsir. Ooooo, ja kajta nënën. Nese, hajtë se miru bu. Checkpoint miss të e qysh bre. Sa pali i... Aaaa, e. Sa let po praptohet kjeri këtu, ej, ku, ku, që pullat, që ka palitin pullat më rëndu? Ja nisën me mbo nervoz, a? Ja nisën me mbo nervoz. Vëtëm kjeri më së më praptohet, qëto vëtëm pedu, kjetër për gjo. O, këta jam keksa për muve. Kikirika, tak tak ki hajsh edhe kërkuj në kërgjo. A, fajnë diri, ku ku i nënë ti. Ja, ola problem. E di që so problem për mu gafi, po qështu, i kaloju në këta bre. Vëtëm i që ola skryjët me njerë. Bra. Ajde gafi, kaloje që të qashtin. Afroj edhe të i pesti. Edhe të katërtin që tu. Ade bonu i dyti. Qashtu. Far shoferi jo me i sjëm normal. Valla sjëm normal. Nuk e ti qëto gara janë besoj të leta për juve. Qe apet ku mu? Po pse checkpoint miss? Pse? Kthe alo. A mui? Alo? E, qëtu a muj? Resume from here. Po valoj. Aaaa, sa fort koka. E mura checkpointin që tash. Sa mirë pëta jep ka single. Po te me sigurit që jom fillestarve. Po ma bën qefin. Edhe une pëdali i pari gjep. Se tybe. Hajde. Bra. Sa shumë jam fokusu në loje, s'jën normal. Po, u krya? Ha, finish. Gafi 0-4 ati si gjatë i forti, ma i forti. A hojla, hojla ma të fort, level 2.
Dule la lutre. Horizon Autumn Season. E, tash në sezonë në vjeshtë s'ke na dollë. Yeah, e pas na marrë një shpi. Po shkoj me blenë një shpi. Hajde, po shkoj na me blenë një shpi. Prej ti që shto. Po prejtoj me shkune për rrugë. Kjo kjer jam edhe në për ujhin, kur s'te ka ditë. Kja kaj atë non. Këta u ponën. Turn left, okej. Okay. Samir kjo GPS-i për t'kallzon. Edhe 200 metra për t'atë këthe undja. Këthe undja, fajnë diri. Hajtë për i qështu të naltë se. Po prejtoj me shku ka rruga. Kjo kjer jam është edhe off-road. Kur s'te ka ditë. Kush se ka dit, nuk e ka dit, ama ta që e dini. Ata që e kanë dit, e kanë dit. Okej, okay, fajnë dirit. Për informat. A mu i me i drejt? Oh, shit. Smita. Okej, okay, so problem. Nuk o problem na shkuj na kne, vetëm fajnë dirit që i ma zvuklove rrugën qështu. Oh, no, na nalju mar pak. Qy ku erda? Jo më zdojta këtu morë, të shpia jam zdojta. Për nejse qëtu për... A, jo. Pas ka komore... 3 km. O, oh, pas ka muknosht të vëzit deri atje. Hajë se më brigna shpet, kej drejt koka. Tak shurim sa po jetës mas shpet e që kjeri 263 kesh mas shumë t'ja. A, s'kena ko. 207. Po hecka, ama te Porsche e kapi gja shpeci se kështu drejt se kapke. 263 e kapke mas shumë ti. Po. Hajde, 200 280 283 284. O ja kajta njonë. O nale more nale. O s'po nalet valla. O erda. Erda te shpia. Hajde për herë bëja një gafi shpia në rej. Pa pare ko kamere? Për shes. Hajde. Për free, do të thënë pa pages për marim shpijen. Do i want, po mëre që shjo, pa lesh ka ka shpia se në kjera. Welcome home the grapless. Shpia jam e red jema. Ure u qy biciklet pas na. Vili spik. Uri me kafi, shpia në red. Oh. Pëmushim. Pëmushim edhe... Ok, fajm dhe. Hajde përshkena, qëto pe vishim. Wow, ma këta i pas në Michelle. Gjaketa, pe vishim. Ajde që tuksin. Ta. Jo ve pak ma sport. Waaaaa. Ba e bi. Jo, pak a puq, miri ka flok. E, një par syza bon. Qita syzat? Qe qe, a u budol kjoja? Një orë. E më shelle pas në bëron. Sfo mu ishim ja qe. Dorza jo, outfit, që po badimoj. Jo më që farti. You any good at dancing? You can bust a move to show up before a race and bust an even bigger move for when you win. Yes. Trust me, it'll be great. Okay, I'll stop it. Yeah. Victory. Yo, stop it, man. Two step. Victory. Bon. Okay, erdem. Don't thon pas kemi mundësi me customizu karakterin. Your collection, garage, hide. Ha, don't thon qëta dy kjera i pas kemi, dojin edhe... Okej, okay, miro. Jo, bez dashta me customizu turbo në paska turbo e paska emrin kjo karakteri e me. Level 1. Barn finds, license plates, okej. Okay. Auto show. Okej, okay, miro. Hadhe po hecim nga vjetë. Dil. Qikjo është pia jem? Fajnë dirit shumë për shpi. Ti djoli mirë, kush ma ka thonë free. Zot i dash bereqet.
edhe që kuat jema sezona e vjeshtës erdi, tash mujnë nga mdokët edhe me qenë online. Out of season. Sezona e vjeshtës që to ta mas pari me vua, atere me shku me kry mdokët atje. Ok, qa? Close to qualifying for the next round of the Dirt Racing Series. Yes. You should come back to Tarnhouse, it's completely different in autumn. Tash, tash bo, djema. Tash heka të më tonë. Ja. Tash përshkojnë a këtu. Hey Turbo, we've added some more stations to your radio. If you're into drum and bass, then tune into Hospital Records. Vëtëm shumë largë e pas kemi pishpijes, vë 5 km, dhe sa shkojmë aty, na ja fusim një premje të vogël. Nga kajta njënën një koshnicë këtë qytetin për ta prishka. Okej djema, ishala nuk ojë njëta gorë si që kryva 2 herë. 3 herë në fakt e këm kry qatë gorë njëtë. Ta është me sigur për 4 të në herë kër e kryve atërem qëllet online. Po pesoj. Okej, që ajo kam më konë. Do më thëmë vetëm se koha o ndryshe. Okej. Që ajo do të më konë, që a thash. E njëta vetëm se koha është ndryshe. Do më thëmë është koha në ta është ka më kënë do shta edhe mazor. Nuk e di pëse po thëmë që ashtu mazor, o tëmë po besoj. Mo e mësova mopën edhe përmenç. Ama një me përshit ka kjeri ma shumë, a? Uuuu. Edhe mazor ku ka me vozit. Turon shi. Po, afar grafike t'jem, valla so normal. Shume pas kanë bojlojen ekstrem bukur. Ani edhe me këta kjera original që janë, po. Që e Mitsubishi, hehe. O, vo, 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 vo. Ja, valla, për mdo këtë mazore pas nga qësi ra dhe me fitu, vëtëm. A peti pori jëmë për gafin kur gjënë nuk e pa mundur. Unet pa mundur, unë e bëjnë të mundur. Pa ndjerit. Jepi gafi. Jepi se ki me qelë online-in edhe ki mu knaq, nuk e dite që ka me të prit në online. Lapi dytë. Që se kanë bërë një lap e nojnë të të hajtë tap tap me kryo edhe kërkujnë e kërgjo. Oh shit, më surat, mo, bravo. Oh, oh, bravo i thëj ma gajtë kërgjët pilotit edhe unë e dulla pilotit edhe bravo pita. Po kjus tip se m'kallovi mu. Po normal që t'kallon dhe gafi kur vësh gabime. Që dhe kjeri mu ka bo këtë përba. Këtë loq mu ka bo. Ja, një me pëtaloj ka me vozit në kohën e vjeshtës. Sa i menë që në penale e shpejtësia, ne. A, dhe unë e të fort drifte këm kapa. Ku e më farruk me vozit në 150, kjo nuk o normal. Pak e kanë full që tu, vëtëm, s'ka lidi. Përka shpejtësia, shume pas kanë dhjit shpejtësien. Ku lap i dytë edhe një lap ma sëjna. Po ti ajo mi fort unë, ajo në qëta dopë qëmë po ti. Qëto o dikush? Ama shka o nuk po ti jetë. Unë e përmenoj që loja e ka po qështu për me mujtë me dali pari unë. Se s'po besoj që unë ajo mi fort që ka qëmë. Ate mo gafi, ate mo s'o po bajak. Tu fitu gjatë i pari të dojë. Kume dit në online që shka mu kanë. Këmë e ditë me qëfarë lejtarë ku mu përbaluaj, fa. Ade, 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 ade. Erdha gati të fundi. Erdhi gafi të fundi edhe me siguri tash po qelët. Po qelët, po qelët online-i. Edhe 100 metra kanë metë për mu qëllë online-i, edhe 50 metra, edhe 0 metra, edhe online-i po qëllët, po menoj. Po menoj, isholës po deli kapim. Hade kafi, dulle më i pari që 5 herë që tu. Po më blogot më interesant, level 2 u kry, ta është dhe level 3, do shta. Fajnë dirit. Rookie to compete in the next showcase. Wanted to be you? Convince me.
Okay. Pop. The Eliminator. Joe mentioned that someone named Mike Steele is after you about a stunt thing. Speaking of stunts, Jay's on the hunt for our next. Don't let us send him Mucellini. And Alex says he's ready to kick off round two of dirt racing. But he's really excited to get going on the cross country series. Well, what are you waiting for? What are you waiting for? I'm waiting to open my fucking online gameplay. Tonight. The stick drives some very fast farm equipment. Hadi Gafi, hadi Zoe Gafi meni online. Invite friends. Okay. Mu pas ka qelë valla, po ndohet. World map change. Okay, te une këta PD, po online i ku ose. Invite friends. Opa, vëtëm pak. S'kom be shokun e njerë. Festival playlist, Tron, change level player list. Oh, pas na hive të munën online, more, online kok na qëtash. Po valoj. Do më thonë që kjo koka online, ja, s'pas na kjera tjera. Do më thonë se cili e pas ka profilin e vetë, edhe pse aji djoli ka lujt ma herët, ndo shta. Player list, 22 veta ku kanë në qëtë session, ha. Level 2. Change, do më thon, i pas kemi vetëm 7-2 kjera. Kjera tjera kafi s'paska. Tash vetëm na paska met. Me eksploru mopën, me shku të nalt. Me këqyrë s'qa ka hans pet. We. Okej. Pas kemi edhe shumë gara tjera djema. Do më thon që kjo ke videoja sa i përket për sot. Gafi e bleti një shpi. Online është për momentin, qëtu online kokta. Edhe shumë surpriza tjera për na presin në videot e radhës. Që këmë thonë në videon e kalume, komentoni me ndimin tuaj për... Do me thonë që ka mui me bo... Që shu thash? Jepa një na ide që ka mui me bëllu me bo në këtë loj, ma shumë se nuk pe di alo lojën pas ta mam. Pi komenteve besoj që këmë marrë shumë ideja për me bo në këtë loj. Pyton ka fi shumë. Ja va zemrën. Shimi video të radhës, boni shumë like në këtë video, edhe kaloni mirë, bye bye.